Në 5 qershor në opozitën jesh parlamentare u rë dakord që ligjet që do të shoqëronin kodin elektoral dhe e thellonin ndëshkushmërinë për vjedhjen e votës, të miratoheshin të pandryshuara në seancë plenare. Dhe ashtu ndodhi me pjesën më të madhe të tyre, me përjashtim të ligjit për prokurorinë. Ky i fundit do të ndryshohet. Nuk kaloi sot në parim, pasi do të kemi edhe një mbledhje tjetër të grupit punës përpara se sa ta fusim në rendin e ditës. Ndryshimi në ligj ishte kundërshtuar më herët nga prokurori i përgjithshëm dhe kreu i SPAK, sipas dokumentave që aty CNN publikoi. Sipas tyre, ishte antikushtetues, pasi jepte titullarit të prokurorisë së rrethit apo dhe SPAK-ut ekskluzivitetin e hetimit të krimit elektoral, në një kohë kur me reformën e drejtësi prokurori është zoti çështjes. Që me nisma të tilla mos ç'bëjmë reformën e drejtësi dhe thelbin e reformës të mos nxjerrim syt kur duam të heqim vetullat. Por ndërhyrja në ligj është e papranueshme nga Partia Demokratike. Kërkon përsëri që atë që do të bëj në datë 25 prill 2021, duke angazhuar përsëri kriminalët, të mos jetë ndëshkueshme. Do të kemi së pari shkeljen e marrëveshjes pesëqershore, zhbërjen e konsensusit për instrumentat të tjera që godasin krimin zgjedhor. Një tjetër gjë që PD vazhdon të konsiderojë të papranueshme është dhëheqja në kodin zgjedhor të koalicioneve, por deri në shkurt, kur është dhe afati zyrtari i regjistrimit, majoranca ka kohë të reflektojë. Nëse në dhjetor Komisioni Venecias dhe Odiri do të rekomandojnë ndryshimin e situatës që shkaktoi 5 tetori, pra midis dhjetorit dhe 17 shkurtit, parlamenti duhet të mblidhet, ta ndryshojë kodin zgjedhor dhe të rikthejë situatën ku ishte. Ekspertët e Komisionit të Venecias po zhvillojnë seanca dëgjimore online me përfaqësuesit e partive dhe institucioneve, pasi presidenti Meta dërgoi në Venecia ndryshimet në kodin zgjedhor, opinioni për të cilat del në muajin dhjetor.